Jemi rikthyer kështu miq të dashur përsëri në studio për të vazhduar rrjedhën e programit të pasdites. E tani është rradha që para jush të prezantoj mysafirin që kemi zgjedhur të kemi të ftuar sot në studio. E për sot e ftuar në studio është Valbona Krasniqi nga dyqani Only for You. Valbon, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Valbona, fillimisht na njofto pak rreth shërbimeve që kryen në dyqani Only for You. Dyqani Only for You kryi njësër shërbimesh, duke filluar prej dhuratave, dhurata për fëmi, për të rritur, për të moshuar. Pastaj imunu me dalë të dekoret, kështu që për çdo gjë që është e bukur, ose dhurat, ose fest, është dyqani Only for You. Përveç dhuratave, me sa mundem e kuptu që mund të bëj dikush veç e veç për diko të afër, më duket që bëni edhe shërbime për shambull si dekorimin e salave të dasmave, viturave? Po, ato duke filluar prej ftesave, që janë për dasma, për festa tjera, për fillon ftesa, dekori restoranit, dekori veturave, edhe kështu. Po, Valbon, cila është dhurata që ju bie me dekoru më shpeshti? Dhuratat më shumë ato për fëmi. Ato për fëmi edhe për gjinin femrore. Po, na trego pak si sa është e mundimshme për juve një punë e tillë? Jo, nuk është e mundimshme. Ajo është një punë kreative, një punë që të relakson, një punë që knaqesh. Ma thjesht me thonë. Po, të një duat nga tregosh pak se përmendet një punë kreative. Po, ku është ajo finisa që ti fillon prej që aty për me dekuru një dhuratë? Qëka ti inspiron në shumë tjertë? Po, gjithë qka natyra në ashta, po thomë, gjithë qka që sho, për shambull, gjithë qka e bukur, edhe kështu inspirohesh edhe e qetë, ose një dhuratë, ose një dekorë, ose një kornizë për foto, për lindjet bebave, e kështu. Po, kam përshtypje se femrat janë ato që kujdesen pak më shumë për këtë pjesën e dhuratave, janë më të kujdesshme. Qka me ndonë ti? Është vërtet, pa janë a shkallu dhe me shkujt, femrat janë më të kujdesshme edhe bojnë më shumë dhurata se me shkujt. Po, cila gjenerat? Është fokusohet më shumë, ku shko ako më shumë? Po, zakonisht tritë, studentat. Valbon, ti mirë është sigurisht gjithë të ditë me përgaditjet e tila, po ti vetë të sojë kështë në rëndësi dhuratave? Unë vetë si këpustari, edhe pse nuk i anashkaloj, po mundohë na mi u botë gjithë dhe dhurata, po prapë më duket pak. Valbon, e dim që je bërë edhe gjyshe. Po. Ujë një përmesa. Fajnë dirit. Na tregoj që ka i këdhuru azaj. Duke fillu për i dekorit dhomës, edhe kam punu shumë detaljet voglja, ku kam shkru emrin e saj, nisa, balona. Na tregoj pak ku është dalime për me përgatit një dhurat për dikon familjes tone edhe për një klient. Dalimi është se për vete mundohë shumë mirë, a nuk delë qaqë mirë, a për klientin aty për aty të vjen inspirimi ose ideja ose edhe thjesht delë ma bukur, mu më do këtë se më delë ma bukur të klientat se për familjarë të mi, sepse nashta edhe pse i kushtoj tut nëse mësë po lokë keqë diqka. A tërë Valbonun kisha preferu që me mindjek disa materiale që ne i kemi bërë tek dyqani Only for You dhe rikthehemi përsëri për të vazhduar biseden. A tërë me që ndjekim disa sekuenca nga dyqani Only for You dhe përgatitjeve që bën Valbona aty. Dasmat kanë filluar.
Se cili prej nesh e dim që dita e doasmës është shumë e rëndësishme dhe duhet kushtuar rëndësi të veçanë detajeve. Është ky dyqani Only for You, i cili ofron të gjitha shërbimet për sa i përket përgatitjes së doasmave. Ofron të gjitha llojet e dekorëve për eventet ndryshme. Duke filluar prej ftesave dasma, ftesa për ditëlindje, dekor dasma, dekor ditëlindje, organizime të ndryshme e kështu me radhë. A mund të na flisni pak për rëndësinë e dekorimit të një dhurate? Ka shumë rëndësi, njerëzit i kushtojnë shumë rëndësi dekorit një dhurate, pa marë parasysh çka është dhurata, dekori ka shumë rëndësi kur rregullohet bukur edhe shkon te personi bukur. Ju e bëni këtë punë, mund të na flisni pak se sa është e mundëmshme kjo punë për juve? Jo, e mundëmshme nuk është as pak, është shumë kreative, shumë relaksuese e mundëmshme juve. Do keni mundësin të ndishni përgatitjen e disa dekorimeve kushtuar kësaj dite. Për këtë sezon verore kemi përgatit vazo, kemi shku me vazo metali, cilat janë shumë përshtatshme të tavolina mësafirve, që nuk pengon në biseda të tyne. Kjo ka me qenë me lule, natyrale, ngjyrat që ti zgjedhin klient, janë lule natyrale, të na kemi lule, trëndafila, ka mundësi shumë dekore me vazë, ku kanë mu vendos edhe qirin, është ka rëndësi që të mbulohet krejt shkuzat që dhe në vendosin për lule. Në rast të shkojnë edhe qirin të gjatë. Munum edhe qirin të me gota. Kjo nuk pëngon në bisedën në mësafirve ose që ata të bisedojnë.
që do të vendosen mbi tavolinën e mysafirëve. Këto janë dek, janë të punuara. Kemi bërë dhe idenë që mysafirët të shprehin urimet e tyre përmes këtyre etiketave. Do të ketë për secilin mysafir. Që çiftit ketë urime ose mesazhe për gjithë mysafirëve. E pasqyra ka rëndësinë e reflektimit të vazës edhe të dritave të restoranit. Tjetër i darsmav është edhe rregullimi i makinave, që bëhet në mënyra të ndryshme, shumë e thjeshtë, shumë e ndërlikume, prej varet nga shija. Këtë rast kemi një dekorim të veturës shumë thjeshtë, ku që i fidon vetëm një fjongë të bardhë. Thank you.
disa kondore me porosi, cilat i punoj me shumë përkushtim, me dizajnet ndryshme. Do ta pregatisëm një ftesë për darsëm, cila ka me qenë shumë e thjeshtë. Ka me pas tekstin edhe një dekor shumë të lehtë. Dashur për të vazhduar bisedën tonë dhe jemi duke folur për dhuratat me Valbona nga dyqani Only For You. Valbona, ta na trego pak se ne si shoqëri sa ju kushtojmë rëndësi dhuratave dhe sa dim ne me bomirë mundi dikën? Për mos me përmend anën ekonomike, dim. Unë e thëmë jemi popull shumë i zgjuar. Po tjetër është që është ana financiare pak. Edhe është pak vështirë me bashkë të qysh ki qef. Kjënë për më duket se pak e zbehat dëshiren për me bo dhurata. Edhe pse njerëzit e bojnë një dhurat shumë të vogël, që delë shumë e bukur, po prap dëshira është, po mundësit e vogla. Po në momentin kur vinë klientët të kjo, Valbona, dhe nuk ka një ide fikë se qëfar duan të bëjnë, cilat janë të këshillat e para që ju i sugjeroni? Se di pse shkojnë ata një qokoladë, e mështjelën bukur, është dhuratë e mirë. Shkojnë atë që ju delë ma pak shpenzime, a i veç poka qef ose një kartolinë, me pak fjallë bukra, edhe është një dhuratë shumë e bukur. Po cila është rëndësia e dhuratës si pas teje? Të banë më një mirë. Ti merë dhuratën, bënë më një shumë mirë, diqka për shambull që nuk e ke pritë, edhe është një ndjenjë një mirë që është kujdes dikush për ty. Po ti sa shpesh merë dhurata? Marë. Mesatarisht marë dhurata. Atëherë, Valbona, ne jemi edhe në fund të bisedës tonë, ta ne duat nga tregosh se për gjitha ta që janë të interesuar, ta bënë dikët ndjetë mirë, ku mund të gjindë dyqanin të uaj? Dyqani jonë gjindet në qendrën tregtare Breku i Dillit, ka të i parë, ka parking, ku mundi me ardhë edhe me vendosë, ka dalë, ka dalë. Faleminderit shumë edhe njëherë. Faleminderit edhe juve. E pra, miqtë dashur, erdhëm edhe deri në minutat e fundit me mysafirin në studio, ku për sot ishte e ftuar Valbona Krasniqi nga dyqani Only For You, ku mësuam për më shumë se çka ofron ky dyqan. E tani është radha që t'i lëm minutat në vazhdim për mendimet e qytetarëve, të shohim se sa shpesh bëjnë dhurata ata.